njëqind e 75 rastet të reja me COVID-19 janë regjistruar gjatë 24 orëve të fundit, informoi nga Ministria Shëndetësisë. Ministri Filipçe tha se problem mbetet shkupi, me 131 rastet të reja me COVID-19 dhe në veçanti komuna e Çajirit, ku numri është shumë më i lartë, krahasuar me komunat e tjera të qytetit. Në komunën e Çajirit ka gjithsej 209 infektuar me koronavirus. Gjendja në Shtip dhe Tetov gradualisht po qetësohet, mbetet shkupi, veçanërisht Çajiri ku ka numër më të madh të infektuarve dhe për fat të keq epidemiologët ende po përballen me problemin për të siguruar kontakte dhe dhënien informacioneve të sakta. Ende po evidentohen shkelje dhe mos respektimi masave për vetizolim dhe masave mbrojtëse. Në kontekst të kësaj janë përforcuar kontrollet sipas mbledhjeve koordinuese. Zëvendës kryeministri Bujar Osmani tha se nuk është mirë të spekulohet se si ka ardhur deri tek rritja drastike të infektuarve, por si pasi kjo ka ardhur si pasoj e mos respektimit të masave mbrojtëse. Çajiri është komuna me dëndësi më të madhe të populatës në Europë, bindshëm në vendin e parë në Europë. Nuk kuptohet se në një mjedis ku njerëzit janë më të shpërndar, në vende në përfshatra mundësia për përhapje është më e vogël se sa në komunën me dëndësi më të madhe në Europë. Arsyeja është mos respektimi masave, për mos grupime, mos mbajtje të maskave dhe mos mbajtja higjienës personale. Këto janë arsyet për valën e dytë të infektuarve. Për vazhdimin e gjendjes së jashtëzakonshme pas të shtunës, Filipçe tha se nuk e shet arsyeshme që të vazhdohet. Gjendja e jashtëzakonshme ka shumë aspekte dhe jo vetëm ato shëndetësore. Ka të bëjë me dekretet dhe funksionimin e tyre, masa që ndërmerren, ndërsa disa masa mund të sillen edhe pa gjendje të jashtëzakonshme dhe mendoj se në këtë moment nuk është e nevojshme të vazhdohet gjendja e jashtëzakonshme. Numri i pacientëve në spital është rritur ditët e fundit, por gjendja në spitale mbetet ende e qëndrueshme. Është parashikuar edhe transferimi i pacientëve nga një spital në një tjetër ose nga një qytet në një tjetër në bazë të nevojës, tha Filipçe. Gjatë 24 orëve të fundit kanë ndërruar jetë edhe 5 pacientë infektuar me COVID-19. Janë regjistruar 18 pacientë të shëruar. Numri i përgjithshëm i të infektuarve në vendin tonë me COVID-19 shkon në 3538. Numri i të shëruarve ka arritur në 1682, ndërsa 196 kanë humbur betejën me virusin. Për momentin në vendin tonë ka 1687 raste aktive me COVID-19.